21 vjet më parë, trupat paqëruese të udhëhequra nga NATO-ja hyn në Kosovë prej nga po largoshin trupat serbe dhe që atë bot 12 qëshori kremtuat si dita lirisë së Kosovës. Më 12 qëshor të vitit 1999 filloj vendosja mbi 50.000 ushtarve të këforit, numri tyre shkurtuar vit pas viti. Aktualisht më pak se 4.000 trupa nga të cilët rreth 640 ushtarë amerikanë shërbejnë në kuadër të misionit të drejtuar nga NATO-ja, roli së cilës në Kosovë vlerësohet jashtëzakonshëm, jo vetëm për shlirimin dhe ruajtjen e një mjedisi të sigurt, por edhe rindërtimin e vendit që doli nga lufta me mbi 10.000 të vrarë, rreth 5.000 të zhdukur. Në 21 vjetorin e hyrjes së trupave të NATO-s, udhëhecit politik në Kosovë e vlerësuan 12 qershorin si një nga ditët më të shënuara në kalendarin historik të Kosovës. Kryetarja Parlamentit Kosovës, Vjosa Osmani, së bashku me komandantin e këforit, generalin Michel Risi dhe ambasadorët e vendeve perëndimore, përkujtuan të premtën pjestarët e forcave paqëruese të këforit që humbën jetën gjatë shërbimit në Kosovë. Zonja Osmani tha se ndërhyrja NATO-s ishte shpëtim i qytetërimit. Kosovo today is free, an independent nation dedicated to peace. Kosova është sot e lirë, një kombi pavarur i përkushtuar ndaj paqes dhe është vend për njerëzit me prijardhë të larmishme që me krenaria quajnë shtëpi dhe për këtë ju falenderojmë. Të dashur aliat, ajo që ndodhi në Kosovë ishte një betejë për shpirtin e qytetërimit tonë, duke ardhur në ndihmë, duke ndihmuar njerëz të pafajshëm që e gjetën veten në kërcënime të një regjimi barbar. Ju na shpëtuat, por më e rëndësishmja ju shpëtuat qytetërimin tonë. Ne do të jemi gjithmonë mirënjohës që qëndruat me ne, që qëndruat për njerëzimin, thajo. Komandanti i trupave të këforit, generali Michel Risi, tha se forcat e tij do të vazhdojnë të mbështesin Kosovën në ruajtjen e paqes. The mission, as you well know, is not over. Misioni, si që dini, nuk ka përfunduar. Ne duhet të mbajmë shpirtin, freskin dhe entuziazmin e paraardhësve tanë. Duhet të qëndrojmë të bashkuar për një Kosovë më të mirë, tha generali Risi. Pjesën manifestimeve ishte edhe një seancë solemne e Parlamentit Kosovës, gjatë së cilës u shfaq edhe një videomesazh nga ish senatori amerikan Bob Dole, që njihet një nga përkrasit më të mëdhenj të Kosovës. And I've been happy to be a part of it and do what I could to be helpful, but mainly it's been the people. Unë jam i lumtur që kam qenë pjesë kësaj historie dhe kam bërë çfarë kam mundur që të jemi dobishëm, por ishin kryesisht njerëzit e vendit tuaj të madh që kanë mundësuar këtë. Jam këtu për çdo gjë që do të keni nevojë dhe nëse mund të ju ndihmoj, vetëm më thoni, tha senatori Doll. 9 vjet pas hyrjes së trupave të NATO-s, Kosova shpalli pavarësinë e saj më 17 shkurt të vitit 2008, që njihet nga mbi 100 vende të botës, por vazhdon të kundërshtohet nga Serbia. Të dyja vendet janë në pritje të rifillimit të bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet tyre, që është kusht për integrimet evropiane. Kosova doli nga lufta me mbi 10.000 të vrarë, rreth 5.000 të zhdukur. Në oborrin e Parlamentit Kosovës sot do mbollen 1.133 lule në kujtim të 1.133 fëmijëve të vrarë nga forcat serbe. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.